Amen. Le të lutemi së bashku që Zoti na flas përmes fjalës së Tij. Lutemi edhe ju bashkë me mua që Zoti të flas juve sot përmes fjalës së Tij. Madje dashur, të lutem na mësoneve sot fjalën tënde me anë të frymës tënde të shenjtë. Lodhim mësuesin. Na zbulohet në qartësinë e saj, në thjeshtësinë e saj, në bukurinë e saj, na mësos sot o Zot, na ndryshon përmes saj, na vazhdo të na bësh neve si Jezu Krishtin, na rrit neve në besimin, dashurinë, bindjen ndaj Teje, ndaj fjalës tënde. Na ndihmo Zot tani. Lutemi në emrin e shmumur të Hirit të dashur. Tani, siç e kemi përsëritur disa herë, ndërkohë që kemi qenë duke parë edhe kapitullin 9 dhe kapitullin 10, pra jemi në kapitullin 10, dhe kemi filluar që nga vargu 30 i kapitullit 9, edhe në vargjet e në vazhdojmë në kapitullin 10, që apostulli Paul vazhdon të trajtojë mosbesimin e kujt? Mosbesimin e izraelitëve, edhe po e trajton atë nga përgjithësia njerëzore, ndërkohë që në kapitullin 9, nga vargu 1 deri në 29 e ka parë këtë mosbesimin e izraelitëve nga pikpamja, nga këndvështrimi i sovranitetit të lirë zgjedhës për shpëtim të Perëndisë. Tani, këtu ku ndodhemi në kapitullin 10, apostulli Paul vazhdon duke na treguar me kontrastin e mënyrës së shpëtimit të si përpiqen të shpëtonin veten judejt me mënyrën e shpëtimit që Perëndia ka siguruar në Jezu Krishtin. Tani, ndërsa apostulli Paul në fakt na jep neve këtë kontrast të madh, besoj se na ndihmon jo vetëm për të kuptuar më mirë shpëtimin ton, pra të kuptojmë më mirë se si jemi ne shpëtuar vetë, edhe se si të rritet dashuria, si të rritet besimi ynë tek Zoti Jezu Krisht, por njëkohësisht na ndihmon edhe si të ungjillëzojmë më mirë, pra si të ndihmojmë të tjerët të besojnë me besim shpëtues në Jezu Krishtin, ose dikë tjetër, sqarojmë dikë tjetër që mund të jetë i paqartë se çfarë është besimi shpëtues. Kështu që ju ftoj që të dëgjoni me vëmendje, edhe ju mund të thoni, po unë kam dëgjuar dhe i di këto gjëra. Po, ju mund të dini këto gjëra. Pyetja ime që ka unë për ju, a i zbatoni këto gjëra? Ju mund të dini fare mirë këto gjëra, por Perëndia nuk do t'ju pyesë juve sa dini. Perëndia do të pyesë sa keni zbatuar. Dhe nëse ne nuk i zbatojmë, do thotë që nuk i dimë sa duhet. Prandaj ftoj që të dëgjojmë me vëmendje fjalën e Perëndisë. Pra, mos e bëni veshin shurt, po unë i di këto fakte. Pra, po dëgjojeni me vëmendje fjalën e Perëndisë. Është fjala e Perëndisë në fund fare. Perëndia do t'ju bëjë përmes fjalës së Tij. Tani, herën e kaluar, ne jemi fokusuar te vargjet 5 deri në 8, edhe apostulli Paul ka vënë në kontrast në fakt drejtësinë e ligjit, që në fakt drejtësia e ligjit ai na ka thënë tashmë që është e pamundur. Asnjë njeri nuk mund të bindet ligjit të Perëndisë për mbush kërkesat e drejta të Perëndisë që kërkon prej nesh. Dhe nga ana tjetër, ai e krahason, pra këtë çfarë thot ligji, kërkesat që kërkon ligji, me drejtësinë e besimit. Pra, ai po na thot neve që ne jo vetëm që ne nuk mund të përmbushim kërkesat e drejta të ligjit, por ai thot gjithashtu nuk kemi asgjë që mbetet asgjë për ne që të bëjmë, sepse tashmë Perëndia ka bërë gjithçka në Jezu Krishtin, me anë të cilit ne mund të shpëtohemi. Pra, drejtësia e Perëndisë, drejtësia e besimit na ofron një shpëtim krejt falas në Jezu Krisht, që nuk kërkon asgjë nga ana jonë që ne të bëjmë për të shpëtuar, përveç se të besojmë në mesazhin e shpëtimit. Pra shpëtimi edhe njëherë është me anë të besimit në mesazhin e Ungjillit. Mesazhin e lajmit mirë. Pra drejtësia që ne marrim nga Perëndia, që ne bëhemi të drejtë, megjithëse ne jemi mëkatar, është krejtësisht me anë të besimit në Jezu Krishtin, pra në atë çfarë Perëndia ka bërë dhe ka siguruar për ne, për të na shpëtuar, pra për na bërë të drejtë. Edhe ai na thot neve që drejtësia e besimit nuk kërkon që ne të bëjmë të pamundurën. Pra nuk kërkon që ne të shkojmë në qiell, sepse thot Krishti vetë ka zbritur nga qielli. Perëndia vetë ka ardhur nga qielli në tokë si njeri për të na shpëtuar neve. As nuk ka nevojë të shkojmë në thellësinë e pafundme, të përshkojmë detet në mënyrë që të shpëtojmë vetveten, sepse megjithëse kjo është e pamundur, por
nuk kemi arsye sepse Krishti thotë u ringjall nga të vdekurit dhe Krishti ka realizuar shpëtimin tonë. Dhe ai është ringjallur, fitimtar mbi të vdekurit, mbi mëkatin dhe mbi djallin, dhe ai ofron shpëtimin neve. Pra drejtësia e Perëndisë, drejtësia e besimit, kjo ka qenë gjithmonë mënyra e shpëtimit në të gjithë kohrat, si në dhjetën e vjetër, ashtu edhe në dhjetën e re. Dhe në fakt, në vargje 6 deri në 7, Mojsiu, që në kohën kur ai dha ligjin, ai shpjegoi që ne nuk mund ta mbajmë ligjin, dhe për më tepër ai shpjegoi që ose më saktë predikoi drejtësinë me anë të besimit, që nuk kërkon asgjë nga ana jon, as përpjekje, as gjë të veçantë, përveç se besimit në Perëndin që ka siguruar për shpëtimin tonë në Krishtin. Dhe në fakt shikoni se sa bukur e përmbledh në vargun 8. Dhe ai përsëri duke cituar nga ligji për të rirë 13:14 edhe thotë kështu. Po çfarë thot pra drejtësia e besimit? Çfarë thot drejtësia e besimit? Fjala thot, pra sa larg është shpëtimi thot prej teje. Pra ka një gjë të madhe që ti duhet bësh për të shpëtuar. Ti mbas ndodhesh sot këtu. Edhe unë duhet bëj diçka shumë madhe për të shpëtuar. Në fakt apostulli ka thotë, jo, thot fjala, pra fjala e besimit është pranë thot në gojën tënde dhe në zemrën tënde. Pra shpëtimi është aq i arritshëm, është aq afër teje thot, është në gojën tënde thot dhe në zemrën tënde. Dhe vini re fundin e vargut 8. Kjo është fjala e besimit thotë që ne predikojmë. Pra cila është fjala e besimit, pra që njerëzit duhet besojnë, që ne predikojmë që të shpëtohen. Pra dhe një pyetje që është, çfarë predikojmë ne që njerëzit të shpëtohen? Dhe më lejon t'ju them që vargjet 5 deri në 13 në tërësinë e tyre janë një shpjegim në fakt i vargut 4, ku thuhet sepse fundi i ligjit është Krishti për drejtësinë e kujtdo që beson. Dhe çfarë do thotë kjo? Drejtësia që kënaq drejtësinë e pafundme të një Perëndie të shenjtë është e mundur vetëm me anë të Jezu Krishtit, me anë të besimit në të, dhe nuk ka asnjë mënyrë tjetër për të bërë të drejtë përpara Perëndisë. Pra pyetja që shtrohet në vazhdim, konkretisht, pra apostulli Paul thotë që shpëtimi është shumë i arritshëm, thotë, është në gojën tënde, thotë, edhe në zemrën tënde. Pra kjo është fjala e besimit që ne predikojmë për shpëtim. Por pyetja që shtrohet është si shpëtohen njerëzit, si shpëtohen mëkatarët, si bëhen mëkatarët të drejtë përpara një Perëndie të shenjtë. Dhe kjo është pikërisht që çfarë ne do të shikojmë së bashku sot, në vargjet 9 deri në 13, dhe unë fakt ju ftoj të dëgjojmë me vëmendje, sepse në fakt fjala e Perëndisë gjithmonë duhet të dëgjuar si jeta vdekje. Fjala e Perëndisë, më vëllezër motra, do të rrehesh vëmendjen. Nëse ju jeni në rrezik dhe jeta juaj, pra jeta juaj është në rrezik dhe bëhet fjalë për jeta vdekje, nëse dikush është duke ju ofruar se si të shpëtoheni nga vdekja, si do të dëgjoni ju? Me gjithë veshët tuaj, me tërë vëmendjen tuaj, tërë qenja juaj është aty. Edhe unë kështu ju ftoj të dëgjoni sot fjalën e Perëndisë. Çdo herë në fakt këtë vëmendje kërkon fjala e Perëndisë, por në mënyrë të veçantë këto fjalë që ne flasim sot, sepse ju mund ta keni ngacruar komplet, ju mund të mendoni se jeni shpëtuar, në fakt nuk mundi, mbase nuk jeni fare shpëtuar. Ka pas njerëz në fakt që John Wesley, besoj nëse nuk gaboj, ai njihte Ungjillin në mënyrë të përpikt, ai e predikonte Ungjillin në mënyrë të saktë biblike. Dakor? Ai ishte misionar, kishte shkuar misionar për një kohë të gjatë. E dini çfarë? Një ditë ai mendon se ishte shpëtuar. Dhe një ditë të bukur, ai krejtësisht shikon një turm, edhe dikush po predikonte madje nga letra Romakëve. Dhe ai thot, për herë të parë thot, zemra ime u ngroh. Për herë të parë besova. S'kishte besuar asnjëherë. Ishin thjesht fakte që ishin në mendjen e tij, por që s'kishte besuar asnjëherë. Nuk e kishte pushtuar asnjëherë jetën e tij ndaj Krishtit. Megjithëse ai mendonte se e kishte. Prandaj ftoj të dëgjoni me vëmendje. Mbase ju jeni një prej tyre. Ju mbase keni qenë në kish tërë jetën tuaj. Mbase ju mendoni se jeni krishterë. Por mbase ju nuk jeni fare, sepse ju asnjëherë mbase nuk keni besuar realisht në të vërtetën e Krishtit. Pra le të dëgjojmë çfarë thotë fjala e Perëndisë sot. Mesazhi është çdo njeri që beson me gjithë zemrën në Jezu Krishtin si Zotin dhe Shpëtimtarin e tij të ringjallur, do të shpëtohet
me njëherë. Kur them me njëherë, me njëherë. Dhe në fakt ne do të shikojmë 3 elemente kryesor të besimit shpëtues. Në fakt janë 4, por unë kam 1 e 2 që kam vendosur bashkë, thjesht mos të duket sikur janë shumë. Por elementi i parë është njohja dhe pranimi i Shpëtimtarit të Ringjallur si Zot. Pastaj besimi me gjithë zemrën në Shpëtimtarin e Ringjallur si Zot, dhe pastaj elementi i tretë apo i katërt, si doni të thoni, është hiri i shpëtimit. Le të shikojmë elementin e parë të besimit shpëtues. Pra edhe një herë, le ta kuptojmë shumë qartë, më dëgjoni pak më vonë. Është shumë e thjeshtë, por mendja jonë shpesh herë ato që është e thjeshtë e bën shumë të komplikuar, dhe ato që është shumë komplikuar e bën shumë thjeshtë. Si shpëtohet njeri? Me anë të besimit në Jezu Krishtin, si Zot dhe Shpëtimtar i Ringjallur. Dakor? Kjo është çfarë thotë fjala e Perëndisë. Por çështja qëndron që çfarë ne mendojmë se është besimi në Jezu Krishtin, është krejt ndryshe nga çfarë thotë Bibla që është besimi në Jezu Krishtin. Pra ne marrim atë çfarë ne çfarë thotë fjala e Perëndisë dhe ne e shtrembërojmë në mënyrën tonë dhe ne themi kemi besuar në Jezu Krishtin. Por fakt nuk kemi besuar. Kemi besuar sipas mënyrës tonë, edhe ka plot njerëz që edhe nga kjo kishë që kanë ardhur për disa vite këtu dhe sot nuk janë besimtarë. Sepse s'kanë qenë asnjëherë. Asnjëherë nuk e kanë besuar realisht siç thotë shkrimi për shpëtim. Prandaj mos thoni unë besoj, po besoni në mënyrën tuaj, por dëgjoni me mendje se çfarë është besimi shpëtues. Pra le të shikojmë elementin e parë, njohja dhe pranimi i Shpëtimtarit të Ringjallur si Zot. Edhe vargu thotë, sepse po trofesh me gojën tënde Zotin Jezus. Pra, në fakt, në thelb, vargjet 9 deri në 10 çfarë po na thonë, edhe një herë, kushdo që rrëfen me gojë, pra dëgjoni pak më vonë, kushdo që rrëfen me gojë, që Jezu Krishti është Zot, dakor? Dhe që beson në zemrën e tij, që Perëndia ka ringjallur atë prej së vdekurit, pra ka ringjallur Jezu Krishtin nga të vdekur, do të shpëtohet. Dakor? Kjo është çfarë thon këto vargje. Por vargu më aty në sipër ka thonë, nuk kemi nevojë të shkojmë të bëjmë të pamundur as të shkojmë në qiell, as të shkojmë të kapërcejmë detet, apo të shkojmë në gjë më të madhe të mundshme, sepse shpëtimi, thot apostulli Paul, është pikërisht thot në gojën tënde, thot edhe në zemrën tënde. Po të rrëfesh me gojë dhe po të besosh në zemrën tënde, ti je i shpëtuar. Amen. Apo jo. Pra ne marrim drejtsinë e Perëndisë. Mëkatarët marrin drejtsinë e Perëndisë vetëm në anë të besimit, vetëm në Jezu Krishtin si Zotin dhe Shpëtimtarin e tyre të ringjallur. Por, le të sqarojmë pak besimin shpëtues. Këtu ngatrohemi ne. Çfarë është besimi shpëtues? Por edhe një herë, besimi shpëtues nuk është vepra. Çfarë duhet bëjmë unë tani që të shpëtohem? Është thjesht që ne e kthejmë në vepra në fakt, kur në fakt nuk është vepra. Dhe ta kuptojmë më vonë. Dhe unë do përpiqem të shpresoj që nuk do ta bëj më të komplikuar siç është. Por që të besojmë në dikë tani, mendoni pak më vonë. Që të besojmë në diku, ne duhet ta njohim atë, pra, dhe kështu në atë mënyrë ne besojmë në zemër, apo jo, përkushtohemi diçkaje. Kështu që ne të besojmë në Jezu Krishtin, si Zot dhe Shpëtimtar, ne duhet ta njohim atë, duhet pranojmë atë dhe duhet të çfarë? Besojmë në të me gjithë zemrën. Ideja pra edhe një herë është këtu. Vetë fjala besim ban 3 gjëra kryesore në veten e vet. Njohja e të vërtetës, pranimi i të vërtetës dhe besimi me gjithë zemrën. Do thotë përkushtimi total i plot i yti ndaj kësaj të vërtete. Pra ka të 3. Shpesh herë problemi diku qëndron që ne ose ata që mendojnë që janë shpëtuar e njohin të vërtetën e shpëtimit, e pranojnë të vërtetën e shpëtimit, por nuk e kanë përkushtuar veten e tyre ndaj Jezu Krishtit, si Zotin dhe Shpëtimtarin e tyre. Dakor? Kështu që vini re tani vargjet 9 dhe 10 tashmë kam theksuar, por duket qartë besoj, përmban 2 fjalë kryesore, themelore: rrëfimi me gojë dhe besimi me gjithë zemër.
Tani, duket nga pamja e parë sikur rradha është mbrapsht. Apo jo? Sepse në thelb vjen besimi para dhe pastaj ne rrëfejmë me gojë, ne nuk mund të rrëfejmë diçka që s'e kemi besuar, apo jo? Vetëm nëse po gënjejmë. Për shembull, ne themi je i mirë, kur në fakt nuk besojmë që je i mirë, çfarë jemi duke bërë? Jemi duke gënjur. Pra ne besojmë diçka dhe themi diçka. Por në vargun 10 ai vendosur në radhën në durë dhe shikojmë. Cila është arsye pse apostulli Paul në vargun 9 mban këtë radhë, në fillim thotë rrëfejmë me gojë dhe pastaj thotë besojmë me zemër. Në fakt nuk thotë që besojmë me zemër, por thjesht rrëfejmë me gojë thotë dhe besojmë me zemër. Thjesht po thot fakte, nuk po na thot se cila është radha. Në vargun 10 na thot cila është radha. Apostulli Paul thjesht po qëndron radhës, po përpiqet të mbajë ritmin ose paralelizmin që ka me vargun 8, sepse që është cituar nga ligji për të rirë 30:14 apo 11:16 në total, mos ngatrojmë stilin tamam është vargu. Në vargun 8 thot shpëtimi është fjala e besimit, thotë është në gojën tënde, thotë edhe në zemrën tënde, dhe për të ruajtur këtë radhë, ai në vargun 9 e thotë këtë radhë, por radha e vërtetë është në vargun 10. Shpresoj që po më kuptoni dhe nuk po ju bëhet nga mëshmendja. Por në thelb ne besojmë në zemër dhe rrëfejmë këtë besim, që çfarë ne besojmë me gojën tonë, dakor? Që ne besojmë tani në Shpëtimtarin e Ringjallur dhe rrëfejmë atë se Zot çfarë? Ne duhet ta njohim të vërtetën, duhet ta pranojmë të vërtetën dhe duhet i kushtohemi me zemër të vërtetës. Pra këto janë tre elementet kryesore të besimit shpëtues. Edhe në fakt do shohim atë katërin që është Hiri, është Hiri që na ofron këtë shpëtim. Por besimi shpëtues përmban këto tre elemente. Pra ideja është këtu që nuk mund besojmë dhe nuk mund të rrëfejmë diçka që ne nuk e njohim. Apo jo? Nëse nuk e njohim diçka, nuk mund të as besojmë as rrëfejmë. Kështu që vargu 9 po thotë fjalë për fjalë. Edhe më vjen keq që përkthimi në shqip nuk e përsëron këtë si duhet. Ai po thotë sepse po të rrëfesh me gojën tënde që Jezusi është Zot. Nuk e di, mbase është e njëjta gjë në shqip, po të rrëfesh me gojën Zotin, me gojën tënde Zotin Jezus, mbase është e njëjta gjë, por më mirë do ishte në qoftë, pra që një njeri të shpëtohet duhet të rrëfej, pra duhet të njohë, duhet të pranoj dhe të besoj, sepse kur e rrëfejmë ne e besojmë në zemrën tonë që Jezusi është Zot. Nëse njeri nuk beson që Jezu Krishti është Zot, nuk është i shpëtuar. Në këtë kategori dikush janë dëshmitarit e Jehovait. Dëshmitarit e Jehovait nuk besojnë që Jezusi është Zot dhe nuk janë shpëtuar, pavarësisht se çfarë besojnë ata. Tani, vargu po na thot, pra duhet ta njohim të vërtetën, ta pranojmë të vërtetën dhe besojmë që Jezusi është Zot, dakor? Kur Bibla thot që Jezusi është Zot, çfarë po thot? Që Jezusi është Perëndia i përjetshëm që erdhi në botë si njeri. Dakor? Këtë po themi kur themi që Jezusi është Zot. Në përkthimin e dhjatës së vjetër, tani dëgjoni pak vëmendje, kjo do të ndihmonte në debatin ose jo debatin, diskutimin me dëshmitarin e Jehovait. Dëshmitarit e Jehovait besojnë që ne jemi dëshmitarit e Jehovait. Emri personal i Perëndisë në dhjatën e vjetër ishte Jehova, që zbuluam me sill dhe tha Perëndia, un jam, ky është emri im. Dakor? Tani, fjala Zot në dhjatën e re, edhe në këtë kontekst, kur flet për Jezu Krishtin, në greqisht është fjala kurios. Dakor? Më dëgjoni vëmendje? Në përkthimin në greqisht të dhjatës së vjetër, nga hebraishtja, që në kohën e Krishtit, fjala Jehova, un jam, është përkthyer kurios në greqisht. Un jam. Kështu që të thuash që Jezusi nuk është Jehova, ti nuk mund të shpëtohesh. Jezusi është Jehova. Jezusi është un jami. Nëse ne nuk pranojmë që Jezusi është un jam, ne nuk mund të shpëtohemi. Tani, duhet të kuptojmë këtë që kur Bibla thotë që Jezusi është Zot, jo vetëm po flet për hyjninë e tij që Jezusi është hyjnor, por po na thotë edhe diçka më shumë,
që Jezusi është autoriteti suprem në botë. Ai e qeveris dhe sundon botën. Pra çdo gjë që ndodh në botë, çdo gjë që ndodh në jetën tënde, çdo ditë, çdo sekond është në dorën e kujt? Në dorën e Jezu Krishtit. Jezu Krishti është autoriteti suprem që qeveris këtë botë. Dakor? Dhe çfarë do thotë kjo? Ai është pronari i të gjithë botës dhe i të gjithë universit. Kush është pronari ynë? Kush është shefi ynë? Jezu Krishti. Që të shpëtohesh, duhet pranosh që shefi yt është Jezu Krishti. Bossi yt është Jezu Krishti. Që ti do t'i bindesh atij mbi çdo gjë tjetër. Tani, një autor shkruan mjaft bukur edhe një herë në lidhje me pranuarit ose të njohurit dhe pranimit të Jezu Krishtit si Zot dhe rrëfimit të tij si Zot. Dhe ai thotë kështu. Kur rrëfejmë që Jezusi është Zot, po themi që Jezusi gëzon edhe një herë të njëjtin emër, të njëjtën natyrë, të njëjtën shenjtëri, të njëjtën autoritet, të njëjtën pushtet, të njëjtën madhështi, të njëjtën përjetësi të vetmit Perëndi të vërtetë. Jezusi është Zot gjithashtu për të cilë kuptimin që ai është pronari të gjithë atyre që e pranojnë atë si Zot dhe që ata janë të vetëdijshëm që i përkasin e tij. Prandaj, kur ju po rrëfeni, kur unë po rrëfej që Jezusi është Zoti im, çfarë po them? Unë po them që Jezusi është pronari im dhe unë i përkas atij. Me gjithë jetën time, sepse e ka blerë jetën time me gjakun e tij. Pra edhe një herë, që njeri të shpëtohet duhet të njohë të vërtetën, duhet ta pranojë të vërtetën dhe duhet të besojë të vërtetën. Pra, kush është Krishti dhe çfarë ka bërë Krishti? Vargu 9 thotë, dhe po të besosh në zemrën tënde që Perëndia thotë ringjalli prej së vdekurit do të shpëtohesh. Kur ne besojmë që Jezusi u ringjall nga të vdekurit, çfarë besojmë? Po besojmë që ai vdiq. Dhe nëse ne besojmë që ai vdiq, ne besojmë që ai vdiq për mëkatet tona, për mëkatarët. Pra ne që të shpëtohemi, çfarë duhet besojmë? Pra duhet të njohim që dhe duhet pranojmë dhe duhet besojmë çfarë? Që Jezu Krishti vdiq për mëkatarët, vdiq për mëkatet tona. Pra çfarë është ringjallja në veten e saj? Ringjallja e Jezu Krishtit është zhvula e Perëndisë. Që Jezusi jetoi dhe vdiq dhe u ringjall për mëkatet tona. Ose ndryshe, ringjallja e Jezu Krishtit është zhvula e Perëndisë. Zhvula zakonisht ku vjet? Në fund të faturës, apo jo? Është zhvula e Perëndisë në faturën e mëkateve tona, që Jezu Krishti ka shtyrë të gjitha mëkatet dhe shkeljet tona. Ju, dhe secili prej nesh, ka një faturë shumë të madhe, në fakt nuk e di se sa letër duhet për të shkruar gjithë mëkatet e mia. Dakor? Janë shumë, janë pafundësisht. Por unë kam një vulë atje në fund, nga vula e Perëndisë që thotë janë shlyer të gjitha kur Jezu Krishti u ringjall nga të vdekurit. Ju keni një vulë tuaj, në vula e Perëndisë që mëkatet tuaja janë shlyer, të gjitha mëkatet tuaja, të shkuarës, të tashmes dhe të ardhmes, është ringjallja e Jezu Krishtit. Kur ne besojmë që Jezu Krishti është ringjallur nga të vdekur, ne besojmë që ai vdiq dhe ka shlyer të gjitha mëkatet tona. Pra që njeri të besoj që Jezusi është Shpëtimtari i Ringjallur, duhet besoj dhe duhet të njohë, pranoj që Jezu Krishti vdiq të ringjallur për mëkatet e tij, për mëkatet e saj, për mëkatet tona. Pra që shpëtohemi, duhet ta njohim të vërtetën, duhet ta pranojmë të vërtetën, kush është dhe çfarë ka bërë Jezu Krishti. A rrëfejmë me gojën tonë që është Zot, aty çfarë kemi besuar në zemrën tonë, që ai është Perëndia që erdhi në botë të shpëtojë mëkatarët, që vdiq, u varros, të ringjall, të tretën ditë pasi kishte shlyer të gjitha mëkatet tona. Amen? Amen. Pra le të kalojmë tek elementi i dytë, në fakt që është elementi i tretë, besimi me gjithë zemrën në Shpëtimtarin e ringjallur si Zot. Vargu 9, pjesa 2 thotë, megjithëse ne kemi përmendur pa tashmë, po të besosh sot në zemrën tënde. Pra e kam përmendur tashmë këto fakte, por përpiqemi të kuptojmë tani çdo më thon të besosh me gjithë zemrën ose në zemrën tënde.
Pra, ne jo vetëm që njohim të vërtetën, jo vetëm që pranojmë të vërtetën kush është Jezu Krishti dhe çfarë ka bërë Jezu Krishti, por ne besojmë thot me gjithë zemër. Fjala zemër në tërësinë e vet nuk e ka fjalën për zemrën tonë këtu brenda, por e ka fjalën në mënyrë figurative. Ne besojmë plotësisht me gjithë qenjen tonë. Ne e përkushtojmë vetveten plotësisht ndaj kësaj gjëje, ndaj kësaj vërtete. Kështu që edhe një herë ne njohim të vërtetën, e pranojmë të vërtetën, por e besojmë me tërë qenjen tonë kush është Jezu Krishti dhe çfarë ai ka bërë për ne dhe përkushtohemi atij plotësisht si Zotin dhe Shpëtimtarin tonë. Pra, me tërë jetën tonë ne besojmë tek ai. Do thotë që çfarë mund ta themi prapë ndryshe, do thotë që transferojmë besimin tonë nga vetja jonë, nga përpjekjet tona për që të jemi një njeri mirë, një njeri i drejtë, që ta pranojë Perëndia, ne transferojmë gjithë besimin tonë, gjithë përpjekjet tona. Në themi, Jezu Krishti ka bërë gjithçka për mua dhe me anë të tij Perëndia mund të më bëjë mua të drejtë dhe të falë të gjitha mëkatet tona. Pra besimi shpëtues nuk është thjesht një nocion, një vërtet një besim në mendjet tona i përgjithshëm. Pra thjesht po pranoj dhe besoj që Jezu Krishti është Zot, është Shpëtimtar, por do thotë përkushtohemi plotësisht me tërë qenjen tonë, pra nuk bëhet fjalë për përsosmëri, por tërësisht ja japim veten tonë Jezu Krishti si Zot dhe Shpëtimtar. Tani, dhimbte vargu 10, edhe një herë, thotë ne besojmë me zemër, thotë për drejtësi dhe me gojë bëhet rrëfim për shpëtim. Pra ne besojmë me zemër dhe rrëfejmë me gojë. Pra rrëfimi me gojë nuk është, edhe një herë duhet të kuptojmë, nuk është i ndarë nga veprimi i besimit në zemër. Fraza besoj me zemër dhe rrëfej në fakt janë fraza paralele me njëra tjetrën, janë fraza paralele në poezinë hebraike. Kjo do thotë që rrëfimi me gojë është pjesë e besuarit me zemër. Kur ne besojmë me zemër, në fakt, çfarë bëjmë? Ne rrëfejmë këtë të vërtetë. Pra, kur ne flasim, shpresoj që tashmë e besojmë. Apo jo? Sepse kur flasim diçka që nuk e besojmë me tërë po themi gënjeshtra. Edhe Psalmi 116 psalmisti thotë kështu, unë kam besuar, thotë dhe prandaj flas. Pra, kur ne besojmë në zemër, me gjithë zemër, që Perëndia ringjalli Jezu Krishtin nga të vdekurit dhe ne rrëfejmë me gojë që Jezu Krishti është Zot. Pse? Sepse ringjallja e tij prodhon që Jezu Krishti është biri i Perëndisë dhe është Zot. Pra, ideja këtu kryesore është që kushdo që rrëfen që Jezusi është Zot, beson që Jezusi është Zot. Apostulli Paul nuk po thotë që po bëjmë dy gjëra. Që edhe rrëfen që Jezusi është Zot, edhe beson që ai është ringjallur nga të vdekurit. Sepse shprehet edhe një herë në vargun 10 janë paralele me njëra tjetrën. Kushdo që beson që Jezusi ringjalli Jezusin nga të vdekurit, e shpreh këtë gjë, e rrëfen këtë gjë, e pohon këtë gjë në gojë, e pranon atë si Zot. Gjithashtu, të bëhesh i drejtë, vini re në vargun 10 dhe të shpëtohesh, nuk kanë ndonjë ndryshim të madh në vetveten e tyre. Ato janë sinonime me njëra tjetrën. Ai që është shpëtuar është i drejtë, dhe që ai që është i drejtë është i shpëtuar. Kur ne transformojmë besimin ton nga vetja jonë te Jezu Krishti, çfarë ndodh me ne? Ne marrim drejtsinë e Krishtit dhe ne bëhemi të drejtë. Perëndia na shpall neve të drejtë, ai na jep neve të gjithë faljen e mëkateve tona, ai na pranon neve në praninë e tij, ne mund të shkojmë në praninë e tij, ne kemi shpëtuar nga ana tjetër, nga dënimi për mëkatet tona, ne kemi shpëtuar nga ferri, nga zemërimi i Perëndisë, dhe Perëndia na jep jetën e përjetshme me veten e tij, kemi bashkësi përjetshme me Perëndin dhe na jep neve një jetë të drejtë dhe të shenjtë në Krishtin. Pra kushdo që beson me zemër dhe rrëfen se Jezusi është Zot dhe Shpëtimtar, do të bëhet i drejtë menjëherë dhe do të shpëtojë në njëkohësisht. Sigurisht që shpëtimi në Bibël është unë kam shpëtuar, po shpëtohem dhe do shpëtohem në kuptimin e shndërrimit dhe të shpëtimit nga prania e mëkatit, por në thelbin e vet ne jemi shpëtuar, pra shfaqësimi apo të bërit të drejtë edhe shpëtimi janë sinonime të njëjtës gjë. Megjithëse shpëtimi përmban më shumë se sa thjesht shfaqësimi apo të bërit të drejtë. Por më lejoni të theksoj që besimi shpëtues që rrëfen Jezu Krishtin si Zot dhe Shpëtimtar, edhe një herë është besim çfarë? Bindës. Besim me fjalë tjera që bindet. Besimi i vërtet përfshin edhe një herë pendimin nga mëkati, sepse në fakt në thelb çfarë është mëkati? Unë jetoj për veten time dhe unë qeveris veten time, unë bëj çfarë më duket mua e përshtatshme.
por unë pendohem nga mëkati dhe nështrohem Jezu Krishtit me besim, do thotë që i nështrohem autoritetit të tij që të t'i bindem atij në jetën time të përditshme si Zotin dhe Shpëtimtarin tim. Pra, besimi i vërtet shpëtues e heq besimin nga vetja, nga tjeturit për vete, dhe vendos besimin tek Jezu Krishti për të nështruar atij si Zot dhe Shpëtimtar. Pra, kur ne besojmë në Jezu Krishtin dhe rrëfejmë atë si Zot, do thot edhe një herë që ja nështrojmë plotësisht, tërësisht jetën tonë Jezu Krishtit si Zot dhe Shpëtimtarin tonë. Pra kur ne rrëfejmë Jezusin si Zot, e tham pak më herët, ne e pranojmë atë si Zotin, si pronari ynë dhe që ne i përkasim atij, apo jo. Pra çfarë kemi parë? Pra kemi parë që besimi shpëtues çfarë elemente përmban? Njohja e vërtetës kush është Jezu Krishti dhe çfarë ka bërë ai, pranimi kësaj të vërtete që kush është ai dhe çfarë ai ka bërë, dhe besimi ose thot kushtimi me tërë qenien tonë ndaj Jezu Krishtit si Zot dhe Shpëtimtar. Tani, kur ne e bëjmë këtë, e njohim, pranojmë, e besojmë, me gjithë qenien tonë, ne Bibla thot çfarë ndodh. Shpëtohemi. Ne jemi shpëtuar me një herë për gjithmonë. Shpëtimi bëhet rrëfim thot me gojë. Pra, si shpëtohemi? Ne thjesht shpëtohemi përmes besimit të lajmit të mirë që është Ungjilli. Kaq. Tani, me lejoni të nxjerr disa zbatime praktike. E di që ngjerë shumë brava në kohën si gjithmonë, por le të përpiqemi të zbatojmë disa prej këtyre. Me lejoni të them një gjë të qartë. Sepse kjo është e përhapur shumë në rrethet krishterë protestante. Ajo është të quajtur lutja e shpëtimit. A thot vargu për ndonjë lutje shpëtimi këtu? Vargu thot, kushdo që rrëfen me gojë që Jezusi është Zot dhe beson në zemrën e tij që Perëndia ka ringjallur atë prej së vdekurit, do të shpëtohet. Pra nuk ekziston lutja e shpëtimit. Harroje. Një njeri nuk shpëtohet, një njeri mund të lutet Perëndisë. Ne shpëtohemi me anë të besimit, po si? Duke përkushtuar veten tonë plotësisht, tërësisht në Jezu Krishtin si Zot dhe Shpëtimtar. Besimi shpëtues përfshin pendimin nga besimit e vetja, nga besimit e mirësia jon, që ne jemi njerëz të mirë, të drejtësia jon, dhe besimin tek drejtësia e Krishtit. Pra ne heqim të gjithë shpresat tona, gjithë kontrollin ton nga vetja jon dhe vendosim ku? Te Jezu Krishti. Pra kjo është thelbi i shpëtimit. Por me lejoni të japë disa zbatime të tjera. A keni rrëfyer ju Jezusin si Zotin tuaj dhe keni besuar me gjithë zemër që Perëndia ka ringjallur atë prej së vdekurit, atëherë ju jeni shpëtuar. Ju jeni i bërë i drejtë. Perëndia ju ka falur juve të gjitha mëkatet tuaja, ju ka shpëtuar nga dënimi për mëkatet tuaja dhe nga ferri, dhe Perëndia ju ka dhënë juve një jetë të re, dhe ju keni një akses të plotë në pranimin e Perëndisë, dhe ai ju ka bërë në birën e tij, jo vetëm birën e tij, por ju ka bërë trashëgimtar të tij. Nëse vdisni ju sot, ju do të jeni më një herë në pranimin e Perëndisë. Nëse ju nuk jeni penduar nga mëkatet, nuk keni rrëfyer Jezusin si Zot dhe Shpëtimtar të ringjallur, sot është dita që ju mund të shpëtoheni. Sot është që ju mund të pendoheni, vendosni besimin tek ai. A është Jezusi Zoti i jetës tuaj? Të pranosh Jezusin si Zot dhe Shpëtimtar nuk do thotë që ne i pranojmë ato thjesht edhe një herë të vërteta si nocione, por do thotë që ne e nënshtrojmë jetën tonë në bindje ndaj Jezu Krishtit si Zotin e jetës tonë, që ne do t'i bindemi atij në çdo fushë të jetës tonë, në çdo aspekt të jetës tonë. Pra nuk flitet për përsosmëri, po kjo është kushtimi i zemrës time. A kam bërë këtë? Kush është Zoti i jetës tuaj? Kur ne pranojmë Jezusin si Zot dhe Shpëtimtar, ne vendosim të mos t'i bindemi me vetes tonë, por t'i bindemi edhe një herë kujt? Jezu Krishtit. Edhe pyetja që unë kam për ju është kur ju merrni vendime, kur ju bëni zgjedhje. Cili është kriteri mbi cilën ju i merrni vendimet edhe i bëni zgjedhjet? A përpiqeni t'i pëlqeni vetes tuaj, kjo vetes tuaj dhe të vendosni çfarë është e mira për ju? Apo kërkoni cili është vullneti i përsosur dhe i përkryer i Perëndisë dhe që i sjell lavdi sa më shumë Jezu Krishti? A thoni çfarë thot Jezu Krishti? Çfarë kërkon Jezu Krishti?
Ai është Zotin, ai është pronarin, atij duhet të bindem. A është syndimi i jetës tuaj që të kënaqni atë, të bindini atij në jetën tuaj të përditshme në çdo aspekt të jetës tuaj. Të pranosh Jezu Krishtin si Zot dhe Shpëtimtar thjesht si fakt, por pa i bindur atij si Zot dhe Shpëtimtar, do të thotë që besimi ynë edhe një herë është besimi i vdekur ose besim demonësh. Bibla flet për dy lloj besimesh përveç besimit të vërtetë. Flet për besim të vdekur dhe për besim demonësh. Besimi i vdekur e pranon të vërtetën, por nuk tundet vendit fare për të vërtetën. Nuk i për shembull është më thon, bie zjarri në ndërtesë, edhe ai thot, po në valle. Prit brenda. Por nëse ti beson që ka rënë zjarri, ja fut vrapit më një herë. Nëse thuhet që Jezusi është Zot, por ti jeton si Zoti i jetës tënde, ti nuk beson që Jezusi është Zot. Ti je Zoti i vetes tënde. Kështu që nuk je i shpëtuar. Pavarësisht se beson që Jezusi është Zot. Pavarësisht se beson që Jezusi është Shpëtimtar. Besimi i demonëve. Demonët e pranojnë të vërtetë. Dini që demonët e njohin aq mirë, e dinë që shumë mirë që Jezu Krishti është Zot, e dinë shumë mirë që Jezu Krishti është Shpëtimtar, e dinë që është i shenjtë i Perëndisë, e dinë që ai ka ardhur, e dinë që ka vdekur, i besojnë të gjitha këto gjëra. Të gjitha. Në fakt ato janë teologët më të mirë se sa ne. Nëse ka teolog më të mirë se sa demonët janë. Por nuk janë shpëtuar, nuk i binden Jezu Krishtit. Nuk e rrëfejnë Jezu Krishtin si Zotin e tyre. Ato bëjnë çfarë duan ata. Ata nuk janë shpëtuar. Një njeri që nuk i bindet Jezu Krishtit ka vetëm një besim demonësh. Ka besim të vërtetë. Besimi i tyre është shumë i saktë, është teologji e pastër, por nuk janë shpëtuar. Të pranosh të vërtetën që Jezusi është Zot dhe Shpëtimtar, por të mos jetosh sipas kësaj të vërtete, do të ishte sikur të shkosh në punë dhe të thuash punëdhënësit, dëgjoni vëllai. Ti je shefi im. Ti je i mrekullueshëm. Ti je i llatarshëm. Unë të dua ty kaq shumë. Ti je shefi im, nuk ka shef tjetër si shef ti. Dakor? Por shkon e bën punën sipas shefit tënd dhe sipas dëshirës tënde. Kush është shefi në fakt të rast? Ti je shefi, jo ai. Me fjalë ti e pranon si shefin tënd, por me vepra ti bën si ti do. Dhe nëse ti thua që Jezu Krishti është shefi im, por ti bën çfarë të duash ti, ti je shefi. Ai nuk është shef. Ai është Zot, por nuk të komandon ty. Ti komandon vetën. Dhe nëse nuk e trajton Jezusin si shefin tënd, si pronarin tënd, nuk ka ndonjë arsye për të thënë që ti je shpëtuar. Nuk po flasim për përsosmëri, nuk po flasim që a dështove apo rën mëkat. Nuk larg qoftë, nuk kanë fjalën këtu. Do Bibla thotë po mëkatohen e rrëfejmë dhe ai na fal nga çdo pallësi, por po them që nuk na bëhet vonë, që nuk dimë se si jetojmë. Nuk ka ndonjë arsye se të beson që jam i krishter. Është thjesht një besim në mendjen tonë, është një besim i vdekur ose një besim demonësh, asgjë më shumë. Gjithashtu, besimi që ne kemi në Jezu Krishtin, na jep në gëzimin e vërtet kur ne i bindemi atij, kur i bindemi fjalës së tij, të urdhërimit të tij. A duam të përjetojmë gëzimin dhe kënaqësinë e vërtet? Jezusi është shefi më i mrekullueshëm. Jezusi është Zoti më i mrekullueshëm. Çfarë ai pret prej nesh dhe ai do të bindet, e ka për më të mirën tonë, jo thjesht të shkurtër, për të përjetshme. Ai do që ne të kënaqemi, do që ne të gëzohemi, urdhërimi i tij duhet jetë dëshira jonë. Pra le të bindemi Jezu Krishtin në çdo fushë të jetës tonë, sepse ai do më të mirën tonë. Le të bindemi nga kënaqësia, nga gëzimi. Jezusi tha kështu megjithatë: "Përse më thirrni Zot, Zot, dhe nuk bëni atë që unë them?" Pra pse thrasim Jezusin Zot, kur në fakt nuk bëjmë atë çfarë ai thotë? Nëse Jezu Krishti është Zoti, ne të bindemi atij. Ne rritemi nga ana tjetër në dashuri për Jezu Krishtin kur i bindemi fjalës së tij. Pra në mënyrë që ne të rritemi në besim. Si rritemi në besim? Besimi përsëritet në një tjetër mënyrë. Pra besimi çfarë është? Besimi i vërtetë. Njohja, pranimi dhe besimi bindës. Pra si rritemi, do ta shikojmë. Ne njohim më shumë Jezu Krishtin, e kuptojmë më shumë çfarë ai ka bërë për ne, më shumë rritet besimi ynë tek ai. Më shumë i bindemi, më shumë rritemi në dashuri për Krishtin, në besim ndaj tij. E njëjta gjë, pra këtë vargje kanë zbatim për ne në këtë rast.
Pra jeta krishtere është jetë me anë të besimit. Gjithçka që ne marrim është me anë të besimit dhe jetojmë me anë të besimit. Në fakt, që në fillim fare apostulli ka thonë, i drejti do të jetojë me anë të besimit. Tani kemi elementin e fundit dhe të katërt, në fakt unë nuk do të marr shumë kohë këtë për shkak të kohës që kemi në dispozicion, por elementi i katërt, i tretë ose i katërt, është hiri i shpëtimtarit. Pra ne duhet njohim hirin e shpëtimtarit. Vargjet 11 deri në 13 janë fjalët që ne predikojmë, pra ato fjalë që ne predikojmë, pra ky shpëtim që Perëndia na ofron është si? Është me anë të hirit, është me anë të favorit të Perëndisë ndaj nesh, dhe jo në bazë të meritës. Pse e keni bërë ndonjëherë pyetjen vetes pse shpëtimi është me anë të besimit? Që shpëtimi të jetë me anë të hirit. Është me anë të besimit që të jetë me anë të hirit. Nëse do të ishte me anë të meritës, nuk do të ishte me bazë të hirit. Pra shpëtimi duke qenë se është me anë të hirit dhe jo në bazë të meritës, kushdo që mund të shpëtohet, kushdo që shpëtohet ai që beson në mesazhin e Ungjillit, beson atë çfarë thotë Ungjilli. Pra ky është shpëtim, është i vlefshëm për të gjithë, pa dallim dhe pa përjashtim. Edhe apostulli Paul ka sqaruar këtë te Romakëve 4:16, mund ta shikoni vetë, por lejoni të them këtë gjë. Ky mesazh që ne predikojmë është për të gjithë njerëzit, është për çdo, jo për një grup caktuar. Ungjilli i Jezu Krishtit nuk është për njerëzit e mirë. Sepse tashmë apostulli Paul ka thënë edhe që nuk ka asnjëri të mirë, nuk ka asnjë të drejtë, asnjë nuk ka të pafajshëm, të gjithë janë të fajshëm përpara Perëndisë, dhe të gjithë kanë mëkatuar, të gjithë nuk arrin lavdinë e Perëndisë. Sepse madje paga e mëkatit është vdekja, kështu që shpëtimi, edhe një herë, është tërësisht nga hiri i Perëndisë, dhe është i vlefshëm për të gjithë. Prandaj duhet kuptojmë këtë gjë që shpëtimi duke mos qenë në bazë të meritës, është në bazë të hirit Perëndisë, sepse është me anë të besimit. Te Romakëve 10:11 deri në 13, apostulli Paul është duke cituar fakt dy pasazhe nga Dhjata e Vjetër, së pari nga Isaia 28:16 dhe pastaj nga Joeli 2:28. Dhe pasazhi i parë është sepse shkrimi thotë, kushdo që beson në të nuk do të turpërohet. Pra vini re, me pak më vonë, kushdo që beson në Jezu Krishtin si Zotin dhe Shpëtimtarin, nuk do të turpërohet, nuk do të vi keq që ka besuar në Jezu Krishtin. Ai është thesari ynë, është shpresa ynë. Pastaj në vargun 12 vazhdon në tutje dhe e thotë sepse nuk ka dallim mes judeut dhe grekut, sepse njëri vetëm është Perëndia e të gjithëve, i pasunve të gjithëve, atyre që thrasin. Pra shpëtimi nuk është vetëm për judejt, siç mendonin judejt, sepse nuk ka dallim thonë as midis judejve dhe as grekëve, të gjithë kanë nevojë për shpëtimin, sepse të gjithë janë mëkatar, të gjithë janë në ndërimin e Perëndisë. Dhe pastaj vazhdon në tutje, në fakt kur asa vazhdon në tutje, judejt çfarë mendonin? Ne jemi populli i Perëndisë, ne i bindemi ligjit, ne jemi njerëz të mirë, prandaj Perëndia na shpëton neve. Apostulli Paul thotë s'ka asnjë ndryshim midis judejve dhe edhe grekëve. Të gjithë janë njësoj, të gjithë kanë nevojë për shpëtim, të gjithë janë në ndërimin e Perëndisë. Edhe Perëndia madje përshkruan as një kom kryeneç dhe një kom të pabindur. Edhe kanë dëgjuar disa njerëz krishterë që vinë me traditë krishtere dhe thonë, ne jemi safit krishterë. Ne kemi lindur të krishterë, kurse ti je bëri krishterë. Ti nuk je tamam arikulluar. Ju nuk jeni si ne. Ata mendojnë se shpëtimi është vetëm sepse ata i përkasin një kategori të veçantë. Ata mendojnë që janë njerëz të mirë dhe Perëndia do të shpëtojë ata sepse janë të krishterë. Jo sepse janë shpëtuar dhe janë bërë të krishterë. Por nuk ka asnjë njeri të mirë as edhe një. Të gjithë janë të fajshëm. Asnjë s'ka të fajshëm. Pastaj vargu 12. Apostulli Paul thotë, sepse njëri vetëm është Perëndia e të gjithëve. Edhe në përkthimin e fundit që kemi ne, sepse njëri Zoti i të gjithëve, Perëndia është Perëndia e të gjithëve, ju ofron shpëtimin e tij të gjithëve në hirin e tij. Jo në bazë të meritës së tyre, por në bazë të hirit, sepse asnjëri nuk meriton asgjë tjetër përveç se çfarë? Dënimit. Shpëtimi nuk është as sepse ne besojmë te Zoti. Pra shpëtimi është për të gjithë ata që besojnë që ka një Zot, për ata që nuk besojnë që ka një Zot, ata që thonë që janë krishterë nga lindja, apo gjithë
Shpëtimi është me anë të hirit, dhe jo me anë të veprave, që askush mos mburret. Por në fund të vargun 12 apostulli Paul shton se Perëndia është Perëndi i pasur për të gjithë ata që thrasin. Pra kushdo që thret Perëndin, kushdo që thret emrin e Perëndisë, emri i Perëndisë çfarë është? Emri i Perëndisë është kush është Perëndia dhe çfarë ai ka bërë. Kushdo që thret pra pikërisht në emrin e Jezu Krishtit, do të shpëtohet. Vargu 13 pastaj thotë, duke cituar Joelin 2:28, në fakt kushdo, judejnë dhe jo hebrejnë, të mirë apo të këqij, fetar apo jo fetar, të gjithë. Pra dhe njerë, kushdo, pra këtu nuk po në dozmosu nuk po thotë që çdo njeri në botë, po përfshin grup, thotë judejnë dhe jo hebrejnë, të mirë apo të këqij, fetar apo jo fetar, të zellshëm apo të zellshëm, të gjithë. Ata që thotë që thrasin e emrin e Zotit do të shpëtohen. Shpëtimi edhe njërë është me anë të hirit të Perëndisë. Është favor që na ofron Perëndia këtë shpëtim që ai ka siguruar për ne në anë të Jezu Krishtit. Çfarë do të thotë kjo e gjitha për ne? Le të falenderojmë Perëndin dhe të jemi mirënjohës Perëndisë për shpëtimin që nuk është në bazë të meritës tonë. Se nëse do të ishte në bazë të meritës tonë, askush nuk do të shpëtohej, por është me anë të hirit. Nuk është në bazë të meritës kush jemi ne, nuk është në bazë të meritës çfarë familje jemi, nuk kam bazë të traditës që ne kemi, apo çfarë kemi bërë, çfarë po bëjmë, apo çfarë do të bëjmë. Le të falenderojmë Perëndin që është shpëtimi me anë të hirit. Dhe si rrëdhim është me anë të besimit. Është krejtësi falas në Jezu Krishtin. Le të falenderojmë Perëndin që shpëtimi është për të gjithë dhe jo vetëm për disa. Pavarësisht se kush është, pavarësisht se çfarë ka bërë. Sa do mëkatar i madh që mund të jetë. Ju mund ndjeni sot një mëkatar shumë i madh. Ju mendoni se keni kryer aq shumë mëkate sa është e pafalshme. Jo, nuk ka asnjë mëkat të pafalshëm. Hiri i Perëndisë është më i madh se çdo lloj mëkati. Hiri mbretëron me anë të drejtësisë që është në Jezu Krishtin. Hiri i Jezu Krishtit na fal neve të gjitha mëkatet dhe hiri i tij na ofron neve drejtësinë falas që Jezu Krishti ka siguruar për ne. Shpëtimi pra është vetëm me anë të hirit Perëndisë, pra le të mësojmë fakt 4 solat. Me që jemi në kohën e reformimit, di që jemi jashtë kohë edhe tani gjëja e fundit që ju ndoni të mësoni janë sola. Shpëtimi është vetëm me anë të hirit Perëndisë, vetëm me anë të besimit, vetëm në Jezu Krishtin, vetëm për lavdinë e Perëndisë, siç është zbuluar në Shkrimin e Shenjtë. Ose si mund ta themi ndryshe, siç thotë Shkrimi i Shenjtë, shpëtimi është vetëm me anë të hirit Perëndisë, vetëm me anë të besimit, vetëm në Jezu Krishtin, për lavdinë e Perëndisë. Dakor? Këto janë solat që ne shpresojmë që do të mësojmë në 5 vjetorin e reformimit të kishës. Edhe dy gjëra të fundit, mos mendoni që situata e dikujt është aq e keqe sa nuk mund të shpëtojë. Ju mund thoni ky njeri është i mirë, ky flet bukur, ky është i këndshëm, ky do të shpëtohet. Kurse ky këtu që është njeri i keq, ky nuk do të shpëtohet. Kushdo thotë Shkrimi. Pra mos paragjykoni. Mbase ky që ju duket ju keq ka shumë mundësi që të shpëtohet dhe ky që duket i mirë ka mundësi që të mos shpëtohet. Pra mbani mend kushdo, nuk thotë të mirët do shpëtohen. Kushdo. Në fakt nuk ka asnjë të mirë, po më thoj të mirë. Në fund fare me lejoni t'ju pra le të jemi besnik në ndarjen e Ungjillit. Pra nuk është puna jonë të përcaktojmë kush do ta pranojë. Puna jonë është të ndajmë Ungjillin. Me lejoni në fund fare t'ju jap një ndihmë të vogël në lidhje me Jezusin si Zot. Vargu 9 thotë që ne rrethojmë Jezusin si Zot, pastaj vargu 12 thotë që kushdo beson në të nuk do të turpërohet, në Krishtin pra nuk do të turpërohet. Pastaj në vargu 13 thotë kushdo thras në emrin e Zotit do të shpëtohet dhe referohet emrit të Perëndisë. Perëndisë vetë. Prandaj lexojeni pak vetë, sepse po e them shumë shpejt, nuk ka një dallim midis Perëndisë që është në dhjetën e vjetër, që kushdo që thret në emrin e tij do të shpëtohet, në emrin e Zotit do të shpëtohet, dhe në emrin e Krishtit. Vargjet 9 deri në 13 nuk bëjnë asnjë dallim midis Jezusit dhe thirrjes së tij Zot. Kështu që Jezusi është Zot. Le të lutemi së bashku. Madje dashur ne të japim ty gjithë lavdërimin, të japim ty gjithë lavdinë për një shpëtim kaq të mrekullueshëm që ke siguruar në Jezu Krishtin. Andora Zot për fjalën tënde të mrekullueshme, andora për mesazhin kaq të qartë. Lutem o Zot që ne do vazhdojmë të rritemi në dashuri për ty, për Jezu Krishtin, Zotin, Shpëtimtarin ton, të bëhemi më shumë si ai, të jetojmë më shumë si ai për ndihmën e tij. O Zot, lutem për një që akoma beson te vetja vet, beson akoma tek mirësia e tyre, te drejtësia e tyre. Lutem për pendimin e tyre nga besimi te vetja,
të mirësia e tyre, të drejtësia e tyre mbyllur me ato që do të besojnë sot në drejtsinë e Krishtit. Lutem për gjithçka në emrin e Tij.